Jemi rikthyer së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi tani në rubrikën Opinion, lidhem drejt për së drejti me analistin gazetarin Ben Andoni për diskutuar dhe analizuar të gjithë atë se çfarë ndodhi në parlament gjatë paraditës së sotme, parlamenti i cili vjen ende. Përshëndetje me zotin Andoni, faleminderit për kohën. Përshëndetje dhe mirësevgje. Zoti Andoni, ditën e sotme ka patur shumë debate dhe u duk sikur opozita mori flak, ta quajmë kështu, teksa u përmend çështja Balluku dhe dihet që majoranca ditën e sotme ka rrëzuar kërkesën e Partisë Demokratike për interpelancë me zonjën Balluku me argumentin se po hetohet nga SPAK. Kaq ka mjaftuar që e gjithë situata të ndizet edhe të ketë replika me spanjve. Pikë pari, si e shikon ti këtë vendim të majorancës së ditës së sotme në parlament, pra nuk është pranuar kjo interpelancë e opozitës me zonjën Balluku? Mendoj që është e padrejtë, për arsyën e vetme që duke pasur parasysh gjithmonë edhe prezumimin e pafajësisë, dhe kuptohet ne gazetarëve na takon që mos ta takojmë pa prova e tjera, por ekziston një dimension moral, dhe dimensioni moral ngelet gjithmonë tek personazhet që gjenden përballë drejtësisë. Dhe të paktën nga referimet me drejtësinë, nga elementet që kanë dalë deri tani, mendoj që zonja Balluku duhet paraqitesh në interpelancë. E para sepse pushteti legjislativ, që është pushteti i parlamentit, është mbi ekzekutivin, duhet ta kontrollojë ekzekutivin, dhe nga ana tjetër ekzekutivi jep përgjigje përpara pushtetit legjislativ. Mos harrojmë diçka tjetër. Pushteti legjislativ është i zgjedhur direkt nga populli, që do të thotë zëri i njerëzve dëgjohet nëpërmjet të zgjedhurve të tyre. Në një farë mënyrë kjo, të themi, karshillok që bën zonja Balluku është dhe karshillok për publikun shqiptar. Nuk i takon, ose të themi, nuk i kushton asgjë, as zonjës Balluku, as kujdo tjetër, nëse ka një grim sigurie në vetvete, që me fjalët e duhur të gjendet përballë njerëzve dhe të shpjegojë situatën e vet, madje edhe duke mohuar. Por kjo neglizhencë kam përshtypjen se rrjedh edhe nga qëndrimi i kryeministrit të vendit që në shumë se dua të ndalem edhe këtu, po. Zonja Balluku nuk ka qenë ditën e sotme në seancën parlamentare dhe vijon të mos jetë edhe në këtë moment që flasim sepse seanca parlamentare vijon. Si e shihni mungesën e saj në parlament? Një arsye për të shmangur të gjithë këtë situatë krijuar brenda parlamentit dhe raportin me opozitën? Qartë, deri në momentin që po flasim nuk është paraqitur, po ju e dini që socialistët e përdorin shumë këtë elementin e befasisë. Dhe mos u çuditni për shembull që edhe mund të duket në parlament. Por problemi vetëm është që në raste të tilla kaq serioze, i takon si numri 2 i vendit që të jetë në parlamentin shqiptar. I duhet që të jetë në foltore të shpjegojë situatën e vet, të shpjegojë dhe situatën jo të lehtë energjetike që ka Shqipëria. E para është e vërtetë që ne prodhojmë energji, po nga ana tjetër neve dhe shpërdorojmë energji shumë, për mos thënë pastaj problemet shumë të mëdha infrastrukturore, të cilat zonja i mbulon. Edhe njëherë duke u thënë atë që ne nuk mund ta prezumojmë pjesën e pafajësisë, dhe ne mediat tash na kanë ngelur vetëm që të bëjmë pjesën e një lloji ndërmjetësi, do duhej që të ishte para parlamentit shqiptar. Por po ta keni parë me kujdes, në legjislaturat e fundit, parlamenti jon ka rënë jashtëzakonisht nga niveli vet. Dhe ka rënë aq shumë sa që ministrat socialistë që kanë qelluar në ky është mandati 4 i tyre, një pjesë e tyre janë gati mos përfillës me pushtetin legjislativ. Dhe vërtet ka element që edhe mund t'i besoj, sepse një pjesë e deputetëve opozitës lënë shumë për të dëshiruar përsa i përket pyetjeve që bëjnë, po edhe mënyrës se si e ndërtojnë naracionin. Po edhe qëndrimit në tërësi, sepse sot kemi parë një protestë që në fakt ne e kemi cekur pak në edicionin e lajmeve që protesta